Po, por para se me shku te langu i rasorit, rasori vlera ushqyese ka lakna si lakën. Lakna si lakën, thjesht është ilaçi natural që na e kemi çdo ditë në dimër, ka të sillem, kështu e kena si opcion. Muj me shfrytëzu në çdo vakt ushqimit që hajmë, qoftë për shembull në vaktin e mëngjesit, qoftë në drekës, për shkak fibra, për shkak sasisë lartë të vitaminës C, për shkak për shembull se lakna komplet i ruan vlerat ushqyese, vetë mbështjellësi i laknës është i krijuar në qatë formë që nuk ka mundësi me marrë për shembull mikroorganizma prej ambienteve të jashtme. Më thanë thjesht na në çdo sezon, në çdo hap e kemi mundësinë me marrë vlerat ushqyese që i duhet trupit, e kryesisht me ndiku të ajo që e kemi çrregullu që në sa herë që e tham sistemi tretës, edhe te flora jonë, të zorra jonë që.